Lëvizja Socialiste për Integrim dhe PDU-ja, Spaku deri tani kanë deklaruar që nuk marrin pjesë zgjedhjeve pa opozitën. A do t'i bashkoni ju votat në një mocion mosbesimi ndaj kryeministrit Rama dhe ta shkarkoni atë? Dhe mund ndërtoni një qeveri teknike. Ne s'është thënë ndërtoni një qeveri politike. Pra ju mund ta bëni qeverinë teknike me votat tuaja pa pritur Ramën. Ne kemi zgjedhur rrugën tonë. Dhe kemi zgjedhur këtë rrugë me vedije të plotë për të shërbyer një interesi publik. Nuk e kemi zgjedhur, po ju them edhe një herë, në funksion të llogarive elektorale apo në funksion të llogarive politike. Klisheja se demokracia në perëndim funksionon vetëm mbi bazë të vullnetit të shumicës është e gabuar. Në perëndim funksionon demokracia sepse bashkë me vullnetin e shumicës ka një sistem tërë të kontrollit të balancave të pushteteve, ka të drejtat të minorancës për të kontrolluar pushtetin, ka media të pavarura, ka moral, ka dhe ndjeshmëri publike. Prandaj, fa një sekund, prandaj funksionon demokracia në perëndim. Këtu mediat i ketë kapura, opinioni publik sa herë që shprehet përballet me dhunë, me heqje nga puna, me Soti Basha, me, është konkrete. Me represione, a do ndërmerrni ju një ministër, a do ndërmerrni ju një ministër? Pra ne jemi në misionin parlamentare për ta rrëzuar qeverinë e Zotit Rama, ne jemi në misionin tonë për të sjellë shqiptarëve së bashku me shqiptarët demokracinë e vlerave perëndimore dhe jo demokracinë